vërsisht se çfarë ndjekje të plan programit i kemi bo para prakesh në shkolla, ka ndodhë që edhe mësimet cilat i kemi mësuar me erët i përsërisim edhe njëherë online. Së cila lënd ka japë detyra përveç përsëritje kur kemi pasë në RTK, së kemi pasë se gjithdo ditë kemi pasë ka 4 lënd që jenë transmitu, 4 lënd detyra gjithdo ditë. Lëndet e tjera, si që është muzika, edukata fizike, arti figurativ kanë qenë disa prej lëndëve të cilat ne nuk i kemi mbajtur pra fare në mësim online. Përveç që disa arsimtarë janë angazhuar vetë dhe ne i kanë dërguar detyrat, punimet të cilat ne dojë punonin gjatë asaj kohë. Pra nuk janë mbajtur për mes RTK-s, po vetëm përveç arsimtarëve, njëherë në 2 javë.